Në praninë të shumë dashamirëve të artit dhe të muzikës, sot në Ferizaj është hapur shkolla e parë private e muzikës, artit dhe baletit e njohur si Mjellmat. Me këtë rast drejtuesit e kësaj shkolle, por dhe njerëzit e kësaj fushe, e kanë vlerësuar si një alternativë të mirë, duke thënë se komuna e Ferizajt ka pasur nevojë për një institucion të këtij lloji. Në fjalën e saj, drejtoresha kësaj shkolle, Elizabeta Krasniqi, ka thënë se të qendrit në krye të këtij institucioni është tepër sfiduese, madje ka shtuar se shkolla është e licencuar nga Ministria e Arsimit dhe se në të mund të angazhohen të gjitha grup moshat. Normalisht, karriera jame si artiste ka fillu qysh më herët, po me të vërtet është një bare madhe për mu, me marë një kështu hapi si femën së pari, si femën atë biznes. Besoj është sfiduese, po me një qëllim të mirë dhe shumë punë, besoj të t'ja dalim. Në anën tjetër, edhe bashkëthemeluesi kësaj shkolle, profesori Blerim Emërllau, ka thënë se veçanta kësaj shkolle qëndron në fuqizimin e baletit si degë me rëndësi e artit, ka shtuar se edhe veprimtari tjera do ta kenë trajtimin profesional. Ne e kemi projektuar një shkollë tillë, nuk është që ka pas mungesa shumë të mëdha në atë lamin e muzikës, sepse na veç e kena shkollën QSDD-ja, që na jena aktiv aty. Këtu është tjetra që këtu është aktivizu baleti. Baleti për herë të parë në Ferizaj është aktivizu në këtë shkollën tonë. Tashmë të licencuar nga Ministria e Shkencës Teknologjisë. Dhe ka edhe pritet në më thonë që është një kopsht për fëmi, kopsht muzikor që quhet, edhe ajo është diçka e veçantë në Ferizaj që ma para nuk ka pasë. Krejt kjo, diçka që muna me bo me thonë në avantajë soj punë është që ne kemi një staf të specializuar jashtë shtetit, po dhe mrena shtetit, po gjithësi me cilësi shumë të lartë të si profesionista. Dua da ceki që është profesori Tasim Dojqi që vje nga Tirana, profesor koreograf i baletit, thonë që u thonë nga Tirana, në erë një aftë kemi gjithmonë këtu për çdo të premte, dhe asistentën e saj. Po mënoj profesorishën tjetër të baletit që është Krenore Krasniqi, ajo është në erë një aftë. Dhe më thonë, në erë një aftë bërë një orë, në erë një aftë bërë tjetë. Pjesa tjetër është, jam mund si më thonë si klarinetës, janë shumë profesor njohur të muzikës që janë pjesë e shkollës Mjellmat. Si themeluesit, por edhe njohësit e muzikës e kanë vlerësuar si një hap të mirë drejt ofrimit të një përvoje tjetër alternative në komunën e Ferizajt. Mendoj që është e qëllune. Si shkolla, për shembull shkolla e muzikës, ka kërkesa shumë lloje nxënësa, mirë po mundësia për me regjistru të gjithë është e vogël, se ka interesim shumë të madh, dhe kjo është një alternativë shumë e mirë për nxënësat më ardhe dhe në shkollën private këtë të Mjellma, edhe besoj që është për të mirën e qytetit, për të mirën e nxënësave, për të mirën e gjithëve. Të e marë për bazë, dhe më thënë, numrin në rritje të banorve dhe njëkosisht, dhe më thënë, dyndjet e rrethëve në qytetin tonë, ku njëkosisht edhe e rritin kërkesën për shkollim në aspektin muzikor, dhe si që dihet, sot në shkollën e muzikës e Zadeja, që është shkollë publike, jo të gjithë e kanë mundësinë, sepse në planifikimin e bojmë brenda mundësive, kjo është një mundësi plus, kështu që unë i uroj suksese dhe njëkosisht e falenderoj, sepse kjo do të ndikoj që edhe institucionit tjetër publik të ngrisë cilësinë, sepse është konkurenca gjithmonë ndikon në rritin e cilësisë. Kështu që unë vishë përshfryzoj rastin, mi uroj suksese Mjellmës dhe drejtoreshës Elizabeta, ju priftën bara. Është një alternativë shumë e mirë, në besoj që ka me pas një sukses të mirë shumë, dhe edhe na veç jena në proces se si, për është një numër një madhe në zonësve që kanë apliku, janë lista që tash veç kanë mendojnë me fillu, dhe janë listë pritjes, është një numër i konsiderushme që na me thonë drejtën, ka që shpejt nuk e kena pritë. Në këtë institucion mund të angazhohen të gjitha grupë moshat, ka se shkolla ofron programe të licencuara në disa drejtime. Jo, janë specifikune, janë dy grupë mosha, vinë 3-6 vjetë para shkollort, dërsa vinë të tjere që janë 7 e tutje, 7 e 16,
kështu. Shkolla e muzikës, artit dhe baletit Mjellmat tashme ka filluar me aktivitetin e saj. Drejtuesit kanë thënë se hapat e parë janë inkurajues, duke marrë për bazë interesimin e të rinjve për drejtimet që ofron kjo shkollë.